Bashkia e Durrësit ka shpallur së fundmi një tender për depozitimin e mbetjeve urbane, vetëm pak ditë pas finalizimit të projektit të mbështetur nga qeveria shqiptare për dërgimin e tyre drejt kompanisë koncesionare që menaxhon landfilltin e Sharrës në Tiranë, të paktën për një periudhë 10 vjeçare. Procedura prokuruese e publikuar në faqen e Agjencisë së Prokurimit Publik ka si fond limit vlerën mbi 287.2 milion lek, rreth 2.3 milion euro, dhe është me negocim pa njoftim. Një procedurë mbyllur përmes së cilës autoriteti kontraktor e zgjedh vet operatorin ekonomik dhe negocion me të kushtet e kontratës. Kështu, autoriteti vendor Durrës i ka hapur rrugën lidhjes de jure të një kontrate mes këtij institucioni dhe kompanisë koncesionare. Objekti i procedurës së prokurimit është depozitimi i mbetjeve urbane Bashkia Durrës, ndërsa tipi i procedurës është me negocim pa njoftim. Kështu thuhet në njoftimin e publikuar në faqen e Agjencisë së Prokurimit Publik, pas një dokument shoqërues dhe pa përcaktuar se ku do të shkojë kjo shumë. Mbi situatën e krijuar, Adrianet kërkoi më herët edhe reagimin e kryedemokratit dursak Ferdinand Xhaferaj, i cili u përgjigj se i duhej kohë për të verifikuar dhe thelluar informacionin mbi këtë çështje, por ende sot nuk ka një qëndrim, as personal dhe as i drejtues i opozitës së qytetit bregdetar, mbi mënyrën se si po procedohet me menaxhimin e mbetjeve urbane nga institucionet në nivel vendor dhe qendror.